organizata e veteranëve të UÇK-s, duke ju falënderuar bashkëpunimit me shoqatën Vamirëse Bereqiti. Sot kanë filluar nga ora 11 deri në orën 13, bën shpërndarjen e mishit në sasi prej rreth 5 kg për secilin veteran. Sekretari OVL-s së UÇK-s në Prizren, Isa Berisha, me këtë rast për mikrofonin ton, ka falënderuar së pari shoqatën dhe u theqësin Kurtish Hoxhaj, pasi ai është edhe veteran në lufte që nuk harron këtë shtresë familjesh, por vazhdimisht e kanë ndihmuar në forma të ndryshme. Me rastin e Kurban Bajramit janë darë gjithsej 60 pako ushqimore për familje veteranësh. Derisa sot në pej 200 familje veteranësh do të furnizohen me nga 5 kg ish kurbani, tha ai. Më thonë së sot a Bereqiti, në vazhdimësi kanë ndihmu veteran të luftës, duke ditur që kryetari kësaj sot është edhe invalid i luftës, zoti Kurtish Hoxha. Në vazhdimësi nuk në harron kjo së sot, edhe gjatë festave, po edhe mas festave. Fillimisht sot, edhe pse kemi shpërndarë për bajram 60 pako për veteranët e luftës, mas bajramit, domethënë tash po na ndihmon edhe me mish, domethënë mish dikun rreth 5 kg për çdo familje. Ne në vazhdimsi publikisht e falenderoj shoqatën Bereqiti, duke ditur që veteranët janë një kategori e lënë mas dure, duke ditur që jetojmë me një pak për 178, kështu që nuk i plotëson nevojët elementarë e lejme për familjen. Kështu që ne do t'jemi gjithmonë në përkrah veteranëve cilët kanë nevojë, dhe kështu që do të vazhdojmë edhe më tej me shoqatën Bereqiti. Po besoj që sot të kemi bo që kemi filluar për orës 11, duke ditu që koha nxehtë, e kemi edhe kamionin frigoriferi cili është prezent tu dhe do të bëjmë shpërndarjen për 3-4 orë, duke ditu që temperaturat e larta për mos ketë ndonjë prishje të mishit apo ndonjë të jenë tjetër, kjo do të vazhdoj vetëm sot, do më thonë, ja 4 orë. Interesimi është jashtëzakonisht i madh, besoj që dikun rreth 200 familje do të marrin ndihmë. Interesimi këtyre familjeve është mjaft i madh, pasi që këto familje vazhdojnë të jetojnë me gjendje të rëndë ekonomike, vetëm me 170 € në muaj.